Temu dhe ChatGPT janë ndër aplikacionet më të shkarkuara në Shqipëri si në Android ashtu dhe në iPhone, ndërsa Google Maps kryeson renditjen vetëm në App Store. Mënyra se si shqiptarët përdorin telefonat inteligjent reflektohet edhe në aplikacionet që zgjedhin të shkarkojnë, nga blerjet online te inteligjenca artificiale te navigimi, komunikimi dhe argëtimi. Lista e aplikacioneve më të njohura tregon se cilat shërbime po fitojnë gjithnjë më shumë terren në përditshmërinë e përdoruesve. Sipas renditjes së aplikacioneve falas më të shkarkuara në Google Play, vendin e parë mban Temu, Shop Like a Billionaire, i ndjekur nga ChatGPT, WhatsApp Messenger, TikTok dhe Roblox. Lista tregon se përdoruesit e Android vazhdojnë të preferojnë një kombinim të aplikacioneve për blerje online, komunikim, rrjete sociale dhe lojra. Ndërkohë renditja në Apple App Store paraqitet disi ndryshe. Aplikacioni më i shkarkuar për iPhone është Google Maps, ndërsa në vendin e dytë renditet Temu. Pesëshja plotësohet nga LC Waikiki Online Shopping, ChatGPT dhe Wall Delivery Food and More, duke treguar një prirje më të fortë drejt aplikacioneve të navigimit, blerjeve dhe shërbimeve të shpërndarjes së ushqimeve. Një nga elementet që bie më shumë në sy është prania e ChatGPT në listën e 5 aplikacioneve më të shkarkuara në të dyja platformat. Renditja sugjeron se përdorimi i mjeteve të inteligjencës artificiale po rritet edhe në Shqipëri, duke u kthyer në një nga aplikacionet më të kërkuara nga përdoruesit. Po ashtu Temu konfirmon popularitetin e tij në tregun shqiptar, duke u renditur në krye të Google Play dhe në vendin e dytë në App Store. Kjo tregon se aplikacionet e tregtisë online vijojnë të tërheqin interes të madh pavarësisht platformës së përdorur. Në përgjithësi renditjen nxjerrin në pa edhe ndryshimet mes përdoruesve të Android dhe iPhone. Në Android dominojnë aplikacionet e komunikimit, rrjeteve sociale dhe lojrave, ndërsa përdoruesit e iPhone shfaqin interes më të madh për navigim, blerjet online dhe shërbimet që lidhen me jetën e përditshme.